Një tjetër mensë sociale i është tuar Tiranës. Pas asaj në zonën e Laprakës dhe kombinatit, bashkia ka hapur mensën e tretë në zonën e Shkozës. Kryetari i bashkisë deklaroi se ky projekt do të shtrihet edhe në zona të tjera të kryeqytetit. Siç kemi nisur me këto tre mensa sociale, ne ta vazhdojmë këtë traditë mirë. Besoj që qyteti vërtet ka probleme, por nuk duhet vuaj qyteti për disa vakte, për gjithë ata që kanë nevojë dhe për gjithë ata që janë në një moshë të thyer dhe që kanë nevojë për dorën e qytetit dhe të shtetit. Ndoshta do lëm disa gjëra të tjera pa bërë, por unë them që kur u kushtojmë rëndësi fëmijëve, të moshuarve, njerëzve në nevojë, gjithë qyteti bëhet pak më i mirë. Kryetari Erjon Veliaj siguroi se për festat e fund vitit, bashkia do të ketë nisma të veçanta për të ardhur në ndihmë njerëzve në nevojë. Ne do organizojmë disa aktivitete edhe për vitin e ri, që të sigurohemi që kush është nevojtar të ketë mundësi gjithashtu të gëzojë për fund vit, edhe të gjindemi njëri tjetrit ashtu siç na ka hije, si një qytet që vërtet ka 1 milion banor, po prapë e ruan dashurinë edhe mirësjelljen për njëri tjetrin. Personat që shkojnë rregullisht në mensa sociale janë të braktisur, të divorcuar, njerëz në vështirësi ekonomike. Ata janë pajisur me një kartë të veçantë nga bashkia që mundëson ushqimin falas.